A do të bashkohet me Monika Kryemadhin, detaj në kuvent i Sali Berishës që tërhoqi vëmendjen e medjave. Demokratët nuk ja ruajtën këtë seancë vendin në rreshtin e parë i kryeministrit Sali Berisha, i cili diesh përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike nga Lulzim Basha. Mirë po ajo që ra në sy është fakti se Berisha është ulur në një rresht me Monika Kryemadhin, atë të parafundit, teksa në mes i ndante demokrati Tritan Sheu. Mos po paralajmërojnë një bashkim e styre.